bekimin gjuha shqipe e ka në faktin që fjalët e para që kemi të shënuara shqip të shkruara i kemi pikrisht në formulën e pagëzimit, por dhe në mesharin e John Buzukut. Pra, kontributi i katolicizmit nëpërmjet edhe këtyre fjalëve liturgjike biblike është një kontribut i jashtëzakonshëm edhe për kombin ton. Bekimi i Biblës ishte një domosdoshmëri për një popull që vinte mas një diktature të errët e të fatkesisht të shkatrimtare, sepse nuk kishim më as tekste, as libra të shenjtë ku mund të për shembull të thellonim të njëjtin misterin e krishterimit. Dhe kjo është një diçka që akoma kemi nevojë gjithmonë më shumë të pasurojmë me të. Natyrisht, por gjithmonë ngado që ta kthesh kontributi i kishës katolike në tërsi, por në mënyrë të veçantë i një plejade priftrinsh, po i quaj kështu, absolutisht, të kishës katolike në gjuhën shqipe ka qenë fundamental, ka qenë përcaktues. Absolutisht, mëse sigurt kjo, sepse e shohim këtë si e kanë sillur përpara edhe në aspektin literar, shkrimtar të mëdhej. Flitet shpesh për Gjergj Fishtën, okej, po mos të harrojmë Arapin, Anton Arapin. Patër Anton Arapi, Ndremjedja. Ndremjedjen, edhe kështu që, me të vërtet, feja është bërë frymëzuese, po në të një të kohë ruajtëse, përsa i përket identitetit të gjuhës sonë antare.